për herë të parë në komunën e Gjilanit dhe është mbajtur një ngjarje sportive automobilistike në të cilën dashamirët e këtij sporti kanë qenë dëshmitar të shkatësive të prezantuara në këtë event nga ana pjesëmarrësve garues. Në ceremoninë hapëse të kësaj ngjarje të veçantë për qytetarët dhe vetë qytetin e Gjilanit, udhëheqësi i sektorit të sportit në këtë komunë Malazog Hoxha, pasi ka përshëndetur të pranishmit ngjarjen e sotme, ka cilësuar si sprov për zhvillimin e mëtejm të këtij sporti në komunën e Gjilanit. Sot jemi grumbulluar këtu për të bërë një event sportiv në automjete. Është të veri. Po fillon për aeroport, andaj edhe Komuna e Gjilanit, njësia për sport, ka vendosur ta mbështetë këtë autoklub. Nga sot, nëse sot e hapim një test, nëse sot e kalon një sprovë, mendojmë që vitin e ardhshëm për aeroport Gjilan do të bëjmë një garë në autoreli që do të jetë staza nga Velekinca deri në kufijin e Moçibabë. Andaj ju lus për korrektësi, për t'i përcjell, mos pengu këtë event sportiv. Pas ceremonisë zyrtare të hapjes së kësaj ngjarje sa atraktive paqe dhe të rrallë për ambientet tona, qytetarë të shumë dashamirë të automobilizmit kanë qenë dëshmitar të demonstrimit të shkallësive të vozitësve pjesëmarrës si dhe prezantimit të fuqive motorike të automjeteve të tyre.